Fituesja e Çmimit Nobel për Ekonominë është profesoresha Claudia Goldin. Puna e saj në kuptimin e pasojave ekonomike të ndarjeve gjinore është vlerësuar nga Akademia Nobelit si një model i rëndësishëm për të kuptuar efektet ekonomike të hendekut me disgrave dhe burave në tregun e punës. Profesoresha 77 vjeqare Universitetit të Harvard është vetëm gruaja e tretë që arrin të fitoj këtë titull. Goldin ka studuar thell historin dhe ekonomin e grave në fuqin puntore ndër vite. Dhe zbulimi saj ka dhe një kontribut të qmuar mbi kuptimin e pasojave të hendekut të pagave gjinore. Zbulimet kanë treguar se si roli i grave në ekonomika evoluar gjatë shekullit fundit dhe si strukturat ekonomike, norma shoqerore dhe institucionet kanë dikuar në pozitën e gruas në tregun e punës. Puna kërkimore e goldi ndër vite ka theksuar se jo vetëm prani e grave, por edhe aftësia tyre për të kontroluar orët e punës, lua një rol të rëndësishëm në përcaktimin e pagave. Për kushtimi i goldi nda i hulumtimit rigoros dhe aftësia e saj për të lidhur modelet historike me sfidat moderne, karakterizon meritën e studiueses për të fituar këtë qmim. Dërsa bota përbalet gjdo dit me qështit e pabarazis dhe përfajsimit, puna e goldi shërben si një udhëzim për politikat, hulumtimet dhe kryimin e një të ardhme më të barabartë.